Rama premton se pensionet do të rriten brenda mandatit të 4 të qeverisjes Partisë Socialiste, ndërsa thotë se qeveria po diskuton edhe për uljen e çmimit të energjisë elektrike për këtë kategori. Opozita proteston pas dite duke bllokuar 6 akset më të rëndësishme rrugore të vendit. Policia ka angazhuar 1500 forca, ndërsa ka paralajmëruar se bllokimi i rrugëve do të ketë pasoja ligjore, pasi përbën vepër penale. Sulmohet me vezë gjatë vizitës së tij në Tiranë si pjesë e Komitetit të Stabilizim Asociimit Eurodeputeti Fredi Beleri. Kryetari i grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi thotë se sulmi është orkestruar nga kryeministri Rama. Prokuroria e posaçme kundër krimit organizuar dhe korrupsionit sekuestron një apartament të ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Besha, i cili gjendet në Burg. Spak thotë se apartamenti që ndodhet në Vlorë nuk ishte deklaruar prej tij. Një 25-vjeçar humbi jetën sot nga shpërtimi një sasi eksplozivi që po vendoste në autoveturën e një qytetari në Elbasan. Policia thot se viktima dhe pronari automjetit kishin pasur një konflikt kohë më parë për motive të dobta. Nisë rekonstruksioni rrugës Tiran-Plepa, e njohur ndryshe si rruga e Ndroqit. Projekti që do të kushtoj 6.8 milion euro parashikon që aksi i ri me gjatësi 27.3 km të ketë nga 2 korsi për secilin krah. Një javë përpara zgjedhjeve presidenciale të Shteteve të Bashkuara, sondazhet tregojnë se mbështetja për Donald Trump po rritet ndjeshëm. Të dhëna tregojnë se ai e ka ngushtuar në 1% diferencën ndaj rivales Kamala Harris.